ku po ki qef, apo ki qef të që të ka uqe shtu, atë shë atje? Ska problem, ku të ki shef? Hajde, hajde. Ti mo, qka jetë ju bë, mëra, jem vetë të te! A ti qka jetë që ti... O, thum, qka dush, thum, bash qka dush, se kam anin mas ta kom hekë është gjyren e pëllën... Mina më rekipitua shtu! Që ta më kanë pofa, no? Që t'jali sa venë skriminisis edhe edhe në gjëtën e milë? Që që më kanë pofa? A kim bom? Kesh. Që ka thënë? O, kesh. Ti esha mas u mbive? Ti era për bënë. Për mas. Ue, në cilën gjujtë është ashtë? Qo puna jëtë atë që bepni me grun tonë atë që për delë... Pa ku pe qënë kjetë farë koli, bre? Koli? E, jë gjekë në kokoli, kinxë, kinxë. Në këpët në ty për petë në kinxë, ta, ta, ta.